Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Jeni me edicionin e lajmeve flash. Në vazhdim ju njohim për më të rejat nga vendi dhe rajoni. Shtabi për situata emergjente ka mbajtur mbledhjen e 5 me radhë të udhëhequr nga kryetari i komunës së Bujanocit, Shaib Kamberi, ku morën pjesë institucionet përkatëse dhe policia lokale. Në këtë mbledhje u aprovua kërkesa e komandës së brigatës së 4 të ushtrisë toksore të Serbisë në Vraj. Po ashtu u aprovua dhe kërkesa për pastrimin e rrugës nga fshati Luçan deri në fshatin Dobrosin të komunës së Bujanocit në vlerë prej 500.000 dinar. Kjo kërkesë u paraqet edhe nga personeli i zyrës për investime dhe zhvillim Enver Ramadani, i cili theksoi se ishte kërkesë edhe banorëve të fshatit. Ai tha se ka njoftuar edhe bashkësinë lokale të fshatit Dobrosin se kjo rrugë paraqet problem për ta dhe se janë bërë aksidente të shumta, prandaj propozoi që të aprovohet kërkesa për të ndarë mjete në vlerën e përcaktuar. Gjatë kësaj mbledhje u aprovua dhe raporti i Komisionit për dëmin e shkaktuar gjatë erërave në kulmin e fabrikës Simpen në Bujanoc. Alias Lani nga shtabi emergjent paraqitje dhe problemin e gjarprinve në disa vendbanime të komunës e Bujanocit dhe propozoi të bëhet dizinfektimi i zonave në mënyrë që të bëhet largimi i gjarprinve. Propozimi i tij u refuzua nga kryetari i komunës e Bujanocit, Shaib Kamberi, pasi që këtë gjë mund të bëjnë edhe bashkësit lokale përkatëse me bugjetin e tyre. Unioni Evropian ka hapur konkursin për propozim projekte për prokurimin e pajisjeve dhe sigurimin e shërbimeve për biznese, mikroëndërmarrje dhe ndërmarrje të vogla. Ky projekt i ofron mbështetje bizneseve në komunën e Preshevës. Konkursi është i hapur dhe publik për të aplikuar me propozim projekte për prokurimin e pajisjeve dhe sigurimin e shërbimeve për biznese, ndërmarrje mikro dhe të vogla. Më shumë informacione rreth konkursit mund të gjeni në faqen zyrtare të internetit eupro.org.rs. Qyteti i Pukës këtë fundjavë u kthye në mikpritësën e talentëve të rinj nga Shqipëria dhe viset e saj. 516 artistë të vegjël nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Preshevë, të veshur me kostumet shumë gjyrshe që përbënin një kolorin gjyrash në qytetin Mesbjeshkës, performuan në instrumente, valle popullore e lojrat të traditës, pjesë e gëzimeve në odat e shqiptarve, këndej e matan kufirit. Një tregues ky se traditat e shqiptarve po transmetohen ndër breza. Artistët e ardhur nga Medvegja, Bujanoci dhe viset e tjera shqiptare i konsideruan veprimtarit të tila si mbajtje të gjallë të lidhjeve mes shqiptarëve të shpërndar pa drejtësisht në copëza trojesh, pjesë e vendeve të huaja, por që sa harrojmë gjuhën e traditën kombëtare. Folku ka qenë gjithë një pjesë e shpirtit burimor të trevave shqipfolse, të cilat fal artit dhe kulturës popullore kanë mbajtur gjallë traditët e bukura të shqiptarëve, të cilat tashmë fatmirësisht në aktivitetet të tila, si ky organizuar nga QKF e Pukës, po të i quen ndër breza duke mbajtur gjallë një pjesë të identitetit kombëtar. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, i ka mohuar raportimet e disa medjave që thanë se në Jarinj ishin par ushtarë serb. U tha se ushtarët serb ishin vendosër në Rudnicë në afërsi të Jarinës, por Vučić nuk i ka komentuar këto raportime. Nuk më intereson ajo çfarë shkruajnë mediat shqiptare, tha fillimisht presidenti serb. Tutje a i tha se njësit ushtarake serbe do të vendose në përputhje me kushtetutën. Nuk do të justifikohen për askënd kushdo që të jetë, tha e. Ne do të vendosim njësit e tona në përputhje me kushtetutën. Politika serbe nuk u dhiqet as nga mediat e Beogradit dhe as të Prishtinës, theksoi a e. Ndryshe, presidenti serb akuzoi Kosovën se deri më tani nuk ka shfaqur interesim për një zgjidhje me Serbinë. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion lajmësh. Për më shumë informacione, vizitoni portalin presheva.com. Unë ju faleminderoj për vëmendjen, natën e mirë dhe mirëmbetje.